Kapitoli i Shteteve të Bashkuara skenë zhvillimeve dramatike javët e fundit do të jetë përsëri në qendër të vëmendjes, ndërsa liqvënësit debatojnë për paketën e stimujve ekonomikë mes pandemisë së koronavirusit dhe paraqesin argumentet në gjyqin ndaj presidentit Trump. Komisionet e Kongresit do të fillojnë punën për hartimin e legjislacionit mbi planin e stimujve ekonomik të presidentit Joe Biden, që do të sigurojë ndihmë për familjet, punonjësit, bizneset dhe autoritetet lokale. Shumë republikanë argumentojnë se plani është shumë i kushtueshëm dhe jo i detajuar që të përfshi vetëm problemet e shkaktuara nga pandemia. Demokratët thonë se paketa duhet kaloj shpejt duke pasur për asysh krizën ekonomike. Në fund të fundit duhet mbështesim sa më shumë Amerikanë që të mundemi, a sa të mundemi dhe sa më shpejt që të mundemi. Koa është elpsore. Gjyqi për ish presidentin Trump do të zhvillohet në Senat mbi një akuzë të ngritur nga dhoma e përfaqësuesve se fjalët dhe veprimet e tij nxitën rebelimin në Kapitol më 6 janar, një pretendim që zoti Trump e ka mohuar. Senatori Republikan Roger Wicker e quajti gjyqin një veprim partiak pa kuptim. George George in the impeachment in the one Akuza është se ai i vetëm nxiti rebelimin për të pushtuar Kapitolin dhe unë nuk mendoj se kjo do të provohet dot në gjyq me senatin e ndarë në mënyrë të barabartë me 50 republikanëve dhe 50 demokratëve, 17 republikanë do të duhet të votonin me demokratët për ta ashpalur fajtor ish presidentin, diçka që duke të vështirë për të realizuar.